Mi i vizave, por i bëm qartë presidentit që sot nuk është dita dhe momenti që ne diskutojmë për i datën e zgjedhjes, por është koha që ne të ikim nga marrëdhënia dhe spiralja ku jemi fut, një spiralë e cila po nxjerr vendin jashtë shinave konstitucionale, por edhe shoqërore dhe civile, por është koha dhe momenti që pikërisht kokat e nxehta, ata që kanë dorë, t'i thrasin arsyes dhe të ulemi pikërisht për artin e të bërit politik që t'i japim mundësi vendit që të thehet në hullit e normalitetit, dhe sigurisht që kauza e opozitës janë zgjedhjet e lira të ndershme dhe të barabartë. Zoti Drizi, majoranca thotë se mund të dërgoj dekretin e presidentit në gjykatën administrative. Tani, kemi parë gjithë të ditë çuditëra nga më të mëdha kushtetuese, institucionale, etj. Me sa di, unë e kanë qenë në gjykatë, pra e bën KQZ-n si gjykatë. Nuk e di a kanë menduar që ta çojnë këtë gjykata e Tiranës, por besoj që për gjithë ata që duan të kuptojnë, akti apo dekreti i presidentit sigurisht që ka natyrë individuale, pra emrim ambasadorësh apo generalësh, pra për efekte nominale, por mbi të gjitha e drejta e dekretimit të zgjedhjeve është një drejt kushtetuese e presidentit, i cili vën lëvizje atë mekanizëm dhe atë drejt që shqiptarët e kanë fituar që në vitin 1990, pra pluralizëm politik, jo votim, po zgjedhje, dhe mbi të gjitha ajo që na intereson ne si opozitë profesor dhe gjithë vendit, që Shqipëria mas 30 vjetëve bëjë zgjedhje të lira, të ndeshme dhe të barabarta, dhe jo zgjedhje të cilat, siç e kemi parë, janë të kontaminuara në të gjithë moralin e vet, për shkak të shqiptarës votës, bandave, korrupsionit dhe kolapsit që ne e kemi futur këtë vend. Mbi të gjitha është edhe i herë momenti të theksoj që është koha e përgjithësisë politike për bërë një detan të madhe, një pakt, do të thoja, kombëtar të gjithë forcave politike, dhe mbi të gjitha duhet një reflektim dhe i bëj thirrje arsyes së kryeministit Edi Rama. Imagjinoni në çfarë pike jemi. Është rrëzuar data 30 qershor me dekretin e presidentit. Imagjinoni se çka do të ndodhte, pra nuk ka një datë zgjedhësh. Imagjinoni se çka do të ndodhte nëse opozita do mblidhej sot dhe do vendosë që zgjedhjet e përgjithshme ti bënte me datë 10 korrekt. Edhe opozita pa dekret do ishte. Pra sot është koha që pavarësisht nga koha e nxehtë, ne t'i kthehemi arsyes dhe mos vazhdojmë ta fusim vendin në një spirale institucionale dhe mbi të gjitha shoqërore dhe civile në këtë vend. Faleminderit. Faleminderit. Idrizi, a është pjesë e diskutimeve që keni bërë me zotin Meta edhe një mundësi për ulin e tryes bashkë me kryeministin Tirana për diskutuar gjëre gjatë për... Besoj që për gjithë tashmë është e qartë që dekretimi i datës së zgjedhjes nga presidenti ishte një rast i mirë për gjithë forcat politike, po në radhë parë për atë që ka ndorë, se opozita ka të drejtën morale, ka fjalën, ka dhe protestën. Të tjerat i ka kryeministi, sepse jo vetëm që i ka marrë të gjitha, por i takon atij që të ulet dhe t'javi zgjidhje dhe mos vazhdojmë me arrogancën e cilën e shohim për ditë dhe çdo moment. Jo e pa çao ndodhi në parlament, jo e pa çao ndodhi në KQZ apo spiralet, prandaj thash që jemi në një moment shumë delikat dhe për demokracinë, sepse palishmëria po vazhdon me aktet si e i KQZ-s apo ky i parlamentit apo ky që thoni ju që nga e kthyn gjykatë KQZ-n tani do të çojmë gjykatë të Tiranës apo administrative, që e fut vendin në një spirale akoma më shumë. Është koha për arsye. Faleminderit. Ju do pranoni Tulin me Ramën si kryeministën e Trujes? Më falni, kur bëhet fjalë për Trujes të forcave politike, sigurisht që çdo njeri që është kryetar partie ka drejtën e vetë si Tulin. Ne kemi bërë. Faleminderit. Ishte zoti Idrizi pas takimit që zhvilloi me zotin Meta.